Ej, mu ishe me ditë kështu mysafir sonte. Dëgjues të radio Dugazhini, orë studio me mu Festiniko. Me dy altia si kur tami, piva cici tash për mami. Jo mërzit Miami, asaj unë ja kryvan tami. I blindu më gjami, ngjyra tigër Maserati. Frizura si pati, swaggy moda operandi. Gas, po shkylla mell, ato e kom kuk si gjell. Hashi po shkrihet si mell, unë jom Vincent Cassel. Pasha krejt unë jom hem, ti ki fjallin asradin. Mora pak melatonin, një mshel syt se jam nën qem. Therem snowman, Mr. Hunda. Halo po ban mushka, po vizloj si fluska. Hajde shti mu bosi, unë po si ron këto këpuca. Koka me gusta, edhe puta. Pijet vina nije, ju boj ket fala pijashtit. Mali koçke djathit, je e kena mar pijashtit. Pijet vina nije, ju boj ket fala pijashtit. Mali koçke djathit, je e kena mar pijashtit. Inanës, Mr. Inanës. Ej, po besoj që veç se po e dini kush o sonde me neve në radio Dugazhini orë studio. Me neve Singi, Gji, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta man, fest, A gjete bre rrugën, Po, ma në fund. Të i hi rrugicave. Ma në fund erdhe. Respekt. Sing, falenderët shumë që erdhe. Po tjetër, falenderët për ftesën. Je shumë i angazhum, po na njem ka herë. Edhe nuk jena rastisht në këtë farë lamije, kështu që respektin e kena të ndërsjell gjithmonë. Gjithashtu, bro. Të në fakt je konë edhe në Shok Podcast. Po, kom qef me ty, se kom raportin shumë nice edhe në gjijem shumë më të qyshta edhe vetë. Kom qef mos mi hub këto prime time-at. Me ty që ka i kem, falenderët shumë për ftesën, për gëzime për vendin, për podcastin e ri, veç për para, man. Seng, falenderët për dhurata, na ke ardhur me plot dhurata. Një ndërto është edhe kjo coveri e albumit si LED. Kështu që unë këto kam e mojt me shumë krenari. Po tjetër më falenderët shumë. Kena me fol edhe për album, falenderët edhe për CD-n e Hem Squad, domethënë kjo është CD-ja. Apo na fol pak Seng për këtë CD? Po, ajo këto hip hop me ngjyra të gjalla, albumi i cili u bë pi Hem Squadit. Kur i na bu bashkë me Bladi Qakin, do me thonë është ky print është nëse s'gaboj diku 2012? Qashtu, 2011-2012 i kena rujt do kopje kështu ekstra edhe me kalimin e kohës ndoshta nuk e kena ditë sakt që do na me bu me to, po tash po vjen koha ku mundem edhe mi ekspozu pak, po kështu është si suvenir, tash nuk shtypen mu CD-ja, tash është pak më ndryshe tripi. So kështu thonë, ka dhe pak gjeneratës së re, so zërë kon me bu album EP në atë kohë, se nuk u kon bash hajt upload fotja, do me thonë është dosht minjoft Radio Selavin, që jënë kon sharautu Radio Selavin, 5 euro e kena sharautu në Sing, do me thonë me pare e kena për të ka se limit. Për përdori ma pak, pra. Të regëna pak, so zërë kon me orë dhere të që këtë produkt në 2012, kur nuk ka pas social media, platforma, e tjere. Këtu mendoj që o kun një me periud tjetër tash nëse krahasojmë me qysh po shkon sot trendi muzikës edhe i publikimit muzikës është këtë ndryshe, po atër o kun edhe energjia dhe drive-i shumë më i fuqishëm edhe për secilit artist, kështu që je duft me nga pak për shumë sende që ki dasht mi bo, o duft mas pari shtëpia publikuse ose shtëpia printuse me pranu projektin. Mandej o hinë ato procedurat mu shtype mu aset. Ky print është edhe në fund do dolë në punë benzinës. Edhe në fund ka posa si kolazha që i ndolë. Po kjo kon kisha thonë në atë kohën kur janë nisi edhe CD-ja pak ndoshta më konen me mbet kështu mbas si CD me ato me plastik me kësi, dolën edhe këto printat më të lirë. Po. Kur nuk kishe mundësi ndoshta mi shtyp vet ose shtëpia publikuese nuk e kish kapacitetin. Thëke okay, pe marr edhe pe bëj jo plastik po çse. Jo plastik po bëj letër kështu. Tash nuk po kujtohet sakt, po këtu kena bashkëpunu nëse s'gaboj me nuk e di kush është as logo e printit. S'ka pos as dizajnera në atë kohë njëre. Po e di që e kom bu një deal me dikon për industrisë që e kanë gjoft ato që shtyp atje CD-ja dhe çfarë struggle me rrit deri te. Po, duft po, që mi
A mu shumë fort që i përmenesh ato kollazhe, se për shembull ish Fingi, na e ma bozi edhe dheni. Nuk ka poza të shumë dallime në atë kohë. Ajo është klasik, po ajo. Çfarë më intereson me ditë është viti 2025-2026 prodhoi shumë albume, prodhoi shumë mixtape, EP-a. A mendon që përpara kur janë bërë albumet edhe këto janë bërë më shumë prej dashnisë për muzikën, ndërsa tash është edhe kjo incentiva e fitimit të pareve në Spotify, në YouTube. Se po shumë artista që s'kan bërë albume përpara që janë të bërë albume. Po. Se përpara u konë veç singla, bro. Ashiqore, po, good point. Përpara u konë kisha thonë, e kisha vequ, që u konë qaj drive-i, qaj energjia që artisti nuk ndi i kompletume se nuk ka pas album. U konë pak edhe si konkurencë, competition me kënde që u konë si një farë hapi shumë i rëndësishëm, që duhet mu konë tradicionalisht, po të na fatkeqësisht nuk u konë qaq i potencum, po që e gjeneratat që unë vi, ata para meje, OG-t e gameit që e kam fillu, ata ton janë identifiku me albuma. Kam bo dhe singla, po albumi u konë se letër njoftem. Po, je duft me pas album, që ajo të ka qitë në platon edhe që aty e ki të regu veten, ka pas lëramanit kongve, po edhe u konë që i drive-i edhe e kujtoj me kretë kolekte mije, me kretë këta që kena punu atër, u konë kush ka album, ose kush s'ka album, u konë që ajo dhe me thonë kryesorja që një MC duhet me të regu veten, me pas një katalog. Me pru një katalog të vetin, tu e marrë parasysh që nuk u konë si sot, ku mundesh edhe me single me ja dal pak, po u konë, po dona me po kush është personi, ja ndikojmë këtë kongë. Amo edhe singlat se në kohëve të fundit nuk po mesën shumë gatë. Se ta shash shumë po prodhohet, që fësa një sen, okej, nice, po jo që është super nice, 2 javë po hargjohet. Kështë që nështë edhe që kjo është ideja pëse po buhen albume, a? Po, mendoj që ta shohart në qatë fazë ku artistat po fokusohen ma shumë me bo albumin se e kam po rëndësin, fatkeqësisht të duft shumë ma herët, më konë ajo si, po tash dikush s'ka kalu në për ato faza, ose e vjen për gjeneratës tjetër, po albumi still e ka vlerën e vetë shumë të madhe, edhe është duhet mu diferencu prej singlave. është ma personal, është ma personal, është se si album, mundet një artist me qitë 3-4 albume, mos me t'inglu ndoshta edhe njëjtë në se cilin, më konë ato si kur projekte dome specifike, mbasi që edhe është albume, ka titull në album, vjen me një koncept pak ma ndryshe, eksperimenton shumë ma shumë, në krahasim me po qes diçka veç ape kap tregin ajo. Do më thonë në qatë kontekst, nëse bëhet në qatu suaza albumi, mendoj që është produkt i mirë, pa u fokusu në që du me bone me jetë teme, që du me bone me karierë teme. Albumi është ma edhe në album më nështë me bo zhanre të ndryshme, me eksperimentu dhe në ashta se cili me gjithë vetën të një kongë, të 2 kongë. Sakt, unë sa kom eksperiencë që i merna me hip-hop një kodë gatë, unë mendoj që qashtu është. Sa tu bënë në singë? Po, ju më bo roughly një shumë. Për 2020? Po, definitivisht. Po, kom fillu shumë herët. E kom pasat pikin në mosh pak ma të re, do më thonë, në bas WNC-s, kur u njoftu me Gjiklen, rest in peace Gjikla, isha shumë i ri edhe u prezentova këtu në këtë industrin tamon edhe prej dorës tina, prej udhëheqjes tina, jom konë shumë i ri kur e kom brijat që kom mujt me bokong, me MC-ta. Edhe të një farë mënyre e ke milk pak fanbazën tonë, do me thonë njerëzit që ngojnë singin, e ngojnë për një kohë gatë dhe janë loyal, edhe nuk ja se artisti që nështë të kanë ngu dikush për 3 muj, ma ne ju ke bo bajat. Edhe nështë, sa me rëndësim me pas një që se fanbazët që ndrushme që për një me, sorë që të qatë të diçka aty e ngojnë e të rinë, adin se paka shumë edhe njerëzit nuk po janë mod shumë të vendost për një artist. Po kur të vjen puna të singi, për shembull, të se vena pak, do me thonë, sa ma shumë vjetë që po shkojnë, ma shumë po kryon fanbaz. A ki edhe të që të menim? Që ashtu mendoj 100%, do me thonë, tash mundem ato me qitë në
timeline qysh ka mujt ajo me punu për mu sakt, po ndoshta i kom pas edhe periudha tjera ku nuk jom hi në që jo mos them komercialin, po nuk e kom ndru shumë atë shkaku i pozicionit, jom kon në New York, e kom kqyr këtë ndryshe, si që kem fillu me Vllati Çakin, e kom kqyr pak ma ndryshe qasjen teme në muzikë, mandej me kalimin e kohës, me ndrimin e gjeneratave, e kena pa edhe feedbackin, edhe fanbazën që është mendoj në pozicionin ku ne jam, edhe prej kohit vije dhe sa kom bu muzikë, kom avantazhin bajegit mirë, fanbaza është besnike, edhe që ajo kon njona prej faktorëve kryesor që edhe kom vendos me hi pak ma konsistent edhe me jep pak ma shumë, edhe ato sandet që nuk i kom qite. Ma të pak si lezëm i shku, po më duke, ty që ka bo ma shumë për qef, edhe qëtash e bo më për qef, po a më qëtash po më duke është ma i fokusum jeni. E kom bo për qef gjithë, po edhe tu e bo për qef është ai momenti kur vjen edhe e kupton që se ajo që e bën do të diqysh do të me të kthy. Që me pos qef. Ja me feedback, ja me ase. E tash se cili artist mendoj çka do që krijon, në fund do të publika me të jepat rezultatin edhe aminin e fundit, e që ajo fatmirësisht ndoshta mbaz konsistentës që e kom bajt, e nuk e kom ndru shumë, ma ka kriju një fanbazë edhe përveç asaj që e kom pas edhe një pak ma tre që na ka stimulu me vazhdu më konë ma konsistent. Do me thonë nuk e ke ndru zhanrin për mu përshtot, po i ke shti njerëzit më të ngu. A din që kjo ka shumë rëndësi. Se zakonisht edhe artistat kanë ere hupin vetën të provu gjithë shka, që mu kap në audiencë. Po ma mirë me konë me pas autenticitet, edhe ma nej audienca më të një këty. Qashtu, që ajo i shkon kështu do me thonë perfekcioni, nëse kish mujt me funksionu një industri e muzikës, si që është funksionon edhe jashtë në perëndim e gjithka, po fatmirësisht që ajo që ndoshta nuk e kom kompromitu shumë, po mendoj jo në 100% se kom pas edhe kom bo dhe albuma, po mendoj një albume kena me Orikin, shout to Oriki, e kena bo me New Pornat, e kena provu pak. Qam kujtove, ta të kojëm kënë DJ-në, kërën e goni. Kom provu edhe... Shout to Oriko, pejnej dhe kohën. Po kështu konë, sahar që kom provu, nuk konë as shumë si më konë i motivum, po peer pressure që thonë kjo presioni prej, hajtë pe bëj të aprovoj, e tona ka kalu një kohë dhe sa e kom kuptu që mas mirë është më konë pavarësisht miliononash shitjet e ato këto, më konë autentik, me jap që ato që dënë që nesër mbas nesër më mujtë mullë dhe me ndiku dhe më këthy back, me thonë që të e kom bo, nuk pëndina kesh për së të nuk po. Qashtë, më një mirë me vetën. Ta jap një farë motivi të shtymë për para, o shumë e rëndësishme për një artist, po mendoj përgjithsi, po kisha folë për vetën ma shumë. Qëllimi kryesor o konë me mujtë me bo një fanbaz, tash kjo mundet hala mu zgjënu, mundet murit hala, po deri shtu kemi mbri, o konë shumë e knaqshme për ne që me qëtë muzikë që e bojmë, me qëtë vibe, me qëtë swag, me record labelin tonë, me tripat tonë, të pa kompromitum, kena mujtë me jap një farë vule në hip-hop muzikë, ka punu në favor tonin, jam i knaqën, qështash edhe ma herët është, ka njerë mundesh mu stimulu për diçkafit që nuk është e jotja, po e shë që pëndodhë diku e thush, dështë adhoni kisha mujtë me bo qëta, ajo në artë edhe sidomos muzikën hip-hop nuk mendoj që shkon ashtu. Ma shumë është e rëndësishme konsistenca, mos mu ndalë, me ofru që ato që ki me ofru, mos mu dëshpru gjatë rrugtimit, sepse ka ups and downs, ajo tash ullje ngritje, nuk ka nevoj me prit njeri shkova në studio me bo hitin, ato sande nuk eksistojnë. Po. Ate po ullem, a vedem, pe bojmë një, shkyrim të bojmë një het, ose ke fjalla famshme e kena mytë bitin. Ose, kena mytë bitin, ato... Kush për mytë veç ta bita. Audienca, e sa i mbër kër. E sa i kër, së më penzojnë kër. Për mene Amerikën, New Yorkën, urime më rët titulli kampion? Po, after 35, after 35, atë? 53 vjetë, Po, jom fan si Niksave, kur jem shku në New York, jom bo fan si Niksave, jom kone kom po, nuk kom këshyrë shumë basketball, jom kone këtu
i angazhuar kum lut basketboll. Kështu jo profesionalisht, po si hip-hopi me basket shkon diqysh. E kohat shumë dosta që i kom janë arrit të lut basketboll e kena pas në gjak. Mandej kur shkova në Amerikë, nuk u tërheka pi basketbollit, po nuk i japa qatë shumë vëmendje. Mandej ndodhe një farë situate ku keshun me një person caktum, nuk më i keme shku në lojë mitësore Knicksat me Orlandon. Okej. Për Knicksat në atë kohë kun Derek Rose, kun ky Noah, Carmelo Anthony, s'po më kujtohen tash këtë tema, për full okon, për Orlando okon ai Howard, okon sensacionat po. Ato tiketat që i mora, unë që i rastisa mi marr, ishin do më thonë basketi, koshi që i thojmë na, me njerë pas koshi. I ndisha ata të fol njëni me tjetën, e kesh shumë eksperiencë e fort që nuk e kisha ditë që ashtu mundet një loj profesionale e basketit. Edhe në Karagaj bëhet fart. Po. Shout out të Shqiponjat, edhe pse jam i Prishtinës. Shout out të Shqiponjat, big love. Këtu basketi i Evropës mendoj nëse i him një sekond për basket, po i him fjallit shumë. Podcast. Basketi i Evropës dhe Amerikës dallon shumë. Atje publika është ma ardhë me po një Netflix show. Ma të hongër këkica. Po, këtu është ma huliganski. Evropa e ka ma dhe... Këtu gjunë shishën kry. Po, shishën zjara. është ndryshe. Po dallim, edhe basketit e na është, do më thonë, kena pas momente shumë të mira. Nuk mundem mi anashkalu. Nuk të është pa dyshim, s'kena nevoj me shtin rang me kur gjo, po në rangin e vetë, me që ato zhvillime që ka mujtë mi bo, besoj që e ka vajbin e vetë. Qysh jo. Shumë mirë që e përmene Orikun, edhe kohën kur je konë si një farloj si grup për një kohë të shkurt, po më interesën, ke një periudhë që ketë kanë grupe ka dë? Pse të dish që ajo kohë? Shumë pyetje e mirë, man. Ajo fakt është që po thush. Do më thonë, ke një periudhë, tash që ajo e kisha klasifikuar dhe ato në këtë trendin, që vjen ndoshta edhe prej, ka pas ndoshta edhe grupe, normal që ka pas, e në arrit me grupe. Mobb Deep, për shumë. Me Mobb Deepa, me Method Mani, me Redmanin, me Wu-Tangat, me këta. Do më thonë, ai vibe i grupeve, Bone Thugs-at, qaj trendi i atje të ardhë, në basi që na nuk e kena zbulu këtë lojt muzikës, po veç kena mujt me adaptu në mas miri që kena mujt. Dhe më që trendi që ardhë për atje, ndoshta e ka influencu pak këtu më konë grupe, po dalë kështu të jo ashti të Amerika të ase, mu fokusu të pse jonë bo grupet këtu, se edhe këtu ka pas grupe. Do më thonë, këshyr pak ajo si nuk është ndoshta tash po folim këtu me teoria tona që shumë e mendoj. Ndoshta okun ajo edhe pak që nuk po dal vetë se edhe tonë po dalin me grup, po edhe më vynë edhe dikush. Se ndoshta as vetë nuk jam... A okun pak pasiguri? Po, që ato deshta me rumbullaksu, ndoshta edhe jam pak i pasigurt, edhe është trendi, mos ta prishi qysh po shkon trendi, po bëhem grup, që nuk ka kur gjot keq që më kun grup. Mirë po, edhe në industria jashtë edhe të na këtu janë nisi ajo gradualisht mu thy, ku tash ma shumë po pritet me jap qatë energjin, qatë konsistencen si personalitet, si produkt. Po ndru pak koncepti edhe i muzikës edhe i artistit qysh prezentohet. Nuk don kërkush mu me share spotlightin, mozën, në atë sensin që ndoshta unë jam më i mirë, e bëj këto, e ky nuk është e bëj ato, që është ketë normale, edhe pse jo, mundet mu bo një bashkëpunim për një EP, ose një album. Grup kështu standard, besoj që se cili artist, përveç nëse jo një instrumentalista e duen më kumë bashkë, kështu mendoj një pop që du të me jap ai se cili artist me jap ato... Po ki për shamull edhe kresha, festimi, kur nuk e kanë thonë vetës grup?
Po, Në qasti stili, po, ashtu bën. Ajo është domethënë ma progresive. Amo një pyetje që ta kisha bo është hajde pezojna këto grupe që janë konë, për shembull Tingulli Trend, Skillsat, Chaosat, kanë apo harrena kanë tjetër. S'ka gole, ata e din që na për tonë mendojmë tash nëse mundem me harru dikon. Në moment harrojnë, cili prej këtyre grupeve nëse ish bo bashkapet, mendon që audienca kish prit më së miri. Edhe pse po thojnë që jenë aty jetuni që asë bote që ka më bo. Po, hipotetikisht. Nuk besoj që ka më bo në herë, po... Po, se tash qaj trendi është pak ma... Amo kështu po më intereson menimi... Asune si isha bo grup me kërkond absolut, po kisha bo far bashkëpunimi, far diçka. Jo shkaku i devijimit në rrugë muzikës, po e komun një koncept që mendoj që më jap si artist, si solo artist. Po, koha grupit po, besoj që ajo, sidomos një pop, mendoj që mundem më bo bashkë që shtash për far IP-a diçka, po kush kish mujt, besoj që Chaosat... A besoj që tu të thonë kesh? Po, Chaosat do më thonë... Veç Vigoni na u bo doktor na shkajnë së di, sharaut të Vik Papa dhe Lumi, apëten, jena që thonë from the same grind, ashtu une ata dy t'i kom shok shumë të mirë dhe të një kohë e konë edhe pjesë e Baba Starsa pak. Po, Baba Records, po. Atër si një konë Starsa. Rekordsa. Po, atër që atër o konë që ajo... Rekordsa. Jena konë Rekordsa. Që atër o konë ajo... Shumë nuk e din që të sa njëre. Jo, nuk o out there, jo, fakt. Ajo konë që ajo koha e grupeve, ku edhe na me Orikin vendose mu po grup, ishin Chaosat, ishin Skillsat, do më thonë që ajo ish klika edhe shouts të krejt atynve kur nuk, apëten, kena pas shumë, kena kalu mirë, e kena bo qatë album. Unë nuk jam ndi shumë 100% që ajo është që apo du me bo mirë, po momenti o konë edhe ndoshta jo fokusi jam shumë i madhë, edhe pak peer pressure që mendon që ashtu duhet, po o konë projekt i caktum që ta përbojmë, edhe jo as të përbojmë as kur gjo, po ta bojmë që ta këshyrim veç si energji kështu, apo mundet me hec tutje. Amo pak u vreke që nuk po feten që aty me treptonin, në farë mënyrë. Absolut, jo, pajtona me ty 100%, ato kështu e thëm, pa kur farë hezitimi, ajo është një mësim që besoj se cili artist duhet me pas, dikush e ka në farë kongen, dikush e ka në farë albumi, une e kom pas në atë album, kom edhe plot sande tjera që nuk e kom gjetë vetëm, po still jom bojën dalë, ato e në pjesë e rukëtimit, bojën pjesë e jotja, e veç mëson pi atynve, mos t'i thonë gabimeve sesion, still jon orë të punës, jon në për studio, ka features, do me thonë, ato kanë me ndodhë dhe gjatë, veç shkojnë t'u reduktu ndoshta pak ma shumë, i këshyr pak features që i bën, edhe pse, edhe në aspekt nëse folim, unë për shembull e kom, jo, absolut, ja, absolut, jo, nuk mëj me mbajt si pishmon, se të na dush me jetu me to, është eksperiencë që e kom kalu, jo në konë momente shumë të mira, jom njëftu me njerës shumë duhun, jena shku në për studiot ndryshme, e kena njëzu albumit e Trakla, do me thonë, eksperiencë ekstra, musically, lyrically e këse, aty ndoshta ka mujtë më konë pak ma ndryshe se që une pres prej vetës edhe qysh e shoh vetën, ndoshta jem konë pak ma ngurt, kom thonë, për thëmë që to, dhe pse se kësha thonë, po kështu absolut pishmona nuk e kësha si kategorizu si pishmon është eksperiencë, ka pas efort, njerës kam punu në to, respekt për gjithë edhe fix. Vazhdojmë tutje, është qashtu arti e ka atë dvjen momenti e bon nuk ndalet kur, nuk është që mundesh me thonë e bona qëto e provova dhe pori, të pak të nunë që ashtu e shoh. Shumë mirë që i përmene bashkëpunimet, po më intereson cila është arsyeja që bën bashkëpunime edhe me artistat të ri, se pedina mu që me dostat, me Kreshën, me Ledrin, me Lumin, me këta veç është
e rrjedhshme, për shembull edhe me Butën e keni një super kimi. Po, Prej fillimit e keni pas, po nashta edhe pak është zër për një artist si ti, po mena jo zër, po është ka një privilegj që ja u jep artist aftrim me hin kong me ta. Me shumë artista ke bu. Pse e bën këto seng? po, tash unë nuk e edhe pse duhet më këshyr pish asaj perspektives që do të më kon edhe respekti i dyanshëm që nëse po don mos më kon veç çaq e let, hajde ta bëjmë një kong bashkë, dush me prezantu projektin komplet. Që shtu po mendoj me ja bo, jo veç pse e ki pa një bazë për audiencës e po thush hajde ta asi. Zakonisht nuk e kom ndonjë asi ndalese që nuk bëj kom qef me artista 3 me bo tripin kur të vim në qëtë sensin e që më falë, për prezentojmë një projekt kur të pëlqen sa. Unë që të e kom mendu që kur të thiri mysafir bile e di ku të kom thirë. Ta kom shtru njerë terenin aty që kjo koncepti që pëllu me bo edhe apo të pëlqen apo ki qef. Qaja mu kështu m'jap motiv me mujt me bashkëpunu me artista 3, po edhe kom qef normal. Do të me m'pëlqy njerë, do të me pas një vibe të vetin, që besoj shumica që kom bo me ta e kam pas atë energjinë e vetë, edhe po ka raste kur edhe muj pak me janë ashkalu disa sende që ndosha nuk m'pëlqejnë edhe still me bo. Kom qef me qu projektin për para edhe prej anës teme ka ona e konsistencës, me mbajt sa ma mirë edhe normal me jep atë kontributin për artistin që se edhe unë vetë e na kun artista 3 e dim që edhe sa zorë kon. E me Butën, kimin me Butën që e ki, është për një me keni kështu kimi, a keni ditë prej fillimit, a veç ka... Me Butën, po, me Butën, do me thonë, me Butën e kom jashtëzakonisht për zemër, e kom shok shumë të mirë, na shkon kimia jashtëzakonisht, është njëri prej artistave, do me thonë, ma të kompletum, është, kur vjen puna ka muzika, edhe ka prodhimi i muzikës, është jashtëzakonisht konsistent, është edhe shtys, nëse ti nuk je në trep, me mu at least, motivi nuk i mungon, fjalët e mira si mungojnë, kimi kena pas për fillimit edhe respekti u kon i dyanshëm, kur nuk jena ndin siklet me një tjetërin, çka do që kena bo kon nuk ka pas shans me shku unnoticed që thojnë, apo den, jënë kon bangers, kena bo sendet forta, ato jënë bo veç shkaku i kimis edhe i hangoutit, po kur fare forti diçka ekstra. Qa është vinë edhe projektet më të mira, kur nuk është ashtu e sforcume, hajde pe bujna një sen, kur nuk ka presion, vinë, ato jënë edhe jom lucky që apëten e kom Butën ngat, kon edhe në Hem Squad, jena kom bashkë në Hem Squad, kështu që, po thëm, edhe kjo mundet më kon shkaku i atyme që kom vendos edhe me hi ma konsistent, më kon ma produktiv në prodhimin e muzikës, se edhe sot nuk të jep që thojnë, sa thot kush një fjallë të mirë sot, tonë mundohen mi gjithë ato negativet, e na ekipen që e kem, këto marrëdhëniet që i kem janë shumë të shnosha dhe folim tamon real. Tamon muzik, tamon hip hop, tamon tekst instrumental, vibe, ndaj, nuk ka diçka që nuk është organike. Shumë fjallë organike, do më thonë, te me Butën, me ne që keni një kimi shumë organike, edhe na po shkojna me drep, kongën që... Gjugje me prit, unë me ty, Ej, Fingi, Buta, drep, live në Radio Dugagjini, orë, studio me mu, Fisionikon, thank you, DJ Enzi. Thing, apo folëm mëre për albumin? Kur dush. Trem që fëse mujna me shit coverin dhe artworkin e albumit, Pralla, Thing. Pse Pralla? A ke ngu Pralla kër e kon një ri? Pralla kon një koncept që e kena nis, se nuk është që ka marrë shumë albumi më bo, po desa e kena bo bashkë që atë konceptin që është përdojnë me asi,
koncepti prallës është që secila edhe bashkëpunime, se ka edhe shumë bashkëpunime. Jo ndiku një besoj pinim në të kungëve 5 bashkëpunime. 5 bashkëpunime. Po. Qyshe kompone si koncept, o konë si kur e merë një libër me prallat e njëjta nuk jonë. Okej. Nuk ka konsistencë aty në pralla. Po. Një është Barbardha, tjetra është Spider-Man, Piafu Scott, po janë koncepte të ndryshme. Po. Ka prallat Një është Uku. një domethënë edhe sfidon nëse si artist po don me bëni si koncepti, sfidon që dosh mu kon si kameleon, ndoshta me bëu diçka që është pak më ndryshe, edhe me mujt me gjetë më të mirën, mi u përshtat atyme që i ki marrë në koncept, edhe mandej me plasu. Mendoj që kjo është secila këngë ka atë energjinë e vet, nuk është domosdoshmërisht me i zgju njerëz pi gjumit me kjo, unë muzikën still kam ma organike është, nuk do me thonë tash me dalin aty si Ali Podrimja me t'jap këshilla për jetës, se kjo having fun, ka koncepte të mira, ka sendet që jena bazu diku, diçka na ka ndodhur neve, që ato jena mundu me mbledh me i qit në një koncept ku secila mundet me t'ingullu pak ndryshe pi tjetrës. Mos më kon si tansi, edhe pse si prall, ajo është tansi. Po mrenda prallat janë ndryshe. Të ndome. Mirë po, koncepti që po thush është prall, që ajo është tansia, që ajo është konsistenca. Mrenda tash që janë ndryshe, nuk bën me u këshyr, unë që kam mendu, nuk bën mu këshyr prej sa janë sendet që po shkojnë njëna me tjetrën, që a është albumi i kompletum. Ky si koncept albumi pralla është mos më kon sendet. Mos më kon sendet e njëjta. Po, më kon si ndryshe, si prallat ndryshme. Pralla o ardhë veç si koncepti i coverit. Në Amerikë më konë, by the way, kur më ka ardhë që këtë tripi i coverit të në... Edhe coverin këtu? Mandej thash, kjo është diçka, është një cover që është universal. Do më thonë mundet gjithkush me përdor, nuk është diçka që është e bo me zbulu me pineve, kjo veç style janë që ja kena jep që shka mu dok. Po kështu si koncept e ka atë bazën e vetë, është kur lexon lektyra, kur lexon far prallë, far diçka, është që kjo ajo standardi. Kush e ka bo artworkin e kongve? Artworkin e kam bo Brick Design Studio, i kena aty në... Gente pas ka bo, a? Genti me ekipën, punojnë bashkë me Gentin. Po, kena Brick Designin. Brick Designi e kanë smu me design. Shumë nashta pjesa e më favorite e këtë albumit, janë konë që kjo artwork, u konë shumë clean, edhe se cila bashkë si prall, se cila ka për shembull e para, është një sample e një kongë shumë të vjetër, kështu që dhe artwork u konë pak ma old school. Qashtu, jena mundu mi përshtat krejt ato, edhe konceptin e kongës, ton kohën të e ditë që nuk jena të zbulu universe të reja, kjo është hip-hop, ekziston, nuk ka nevoj më konë pritshmëria e sakt 100% e ki qitë që to tash që po donë me thonë sakt me qëto, ajo është si vibe, si content që dosh me hinë qatë frymen që e kena pru për me mujtë me kap këtë vibe-in. Okej, Senga, pe bujna senën e parë të albumit Pralla, është një kongë samplerat. Po, të loshe. E këthyme në verzionin hip-hop, kush e ka produs? Produced by Erno, shout to Erno, jonë do kongë që të na mundem me dojnë. Polem edhe për producentat edhe për bashkëpunë të kretë. Është një kimi shumë e mirë me Ernon, o konë e ka prezentuaj singi po mendoj që kjo për ty. Okej. Tona kur e ndiva njerë pak kesh po dhe sample, diqysh ma japi që edhe titullin të na ja qita që ti Pralla. Kongës Pralla, se ma japi një farë që ato që desha letion se cila ndryshe për tjetërës, kjo ke qaj starti i... Edhe definitivisht ka një start shumë i mirë në album, do më dhënë shtike në to, a vedem? Është ashtu mës me qitë në banger e club, a vedem, është albumi e ka qatë konsistencën që shumë e kom mendu. Me ngu për qef? Jo, a vedem, ndikon për qef i këshyrë dhe coverat, pse është coveri që shtu, pse është tekst. Hen pak ma fell në të jetë. Spilojnë atë gjusë me prit, po shkojna me Singi Pralla
Këtu në orë studio Radio Dukagjini, DJ Ends, shkojmë. Gjepat green si tu borg, mbel hekri është sa I borg. Jom tu move ki si kord, ti mos fol të zito korb. Piva u bona për morg, u qovat nesrit ma strong. Gjepat topat bord ping pong, një shishe manki si kur long. Jo mardhun këtu si inspekcion, bojm dila instrukcion. Kur hin rreth V12 me injekcion, ato e shtinëm nan beton. Me loshkën tem luj badminton, ajo si nuserin minton. Kur bohet nata Teri e kafshon, kur vjen nata vjen drako. Di me lujt unë jom pato, di me gjujt unë jom nato. Aj ma mju si palacho, ato e knaqi si nacho. E hongra si nachos, kipun me narkos. Haramat vamos. Ja. Nuk o let mu kon haram, torba zezo shumë me majm. Grilli po lyhet me vjam, po këcen kingji tok tavan. Unë jom orcu si agent, me këto stiks jom dirigent. Formula jame është cement, keset bardha detergent. Unë jom mbreti, unë jom gent, ket asylum je pacient. Me ket glizi si shompen, e nxeva pjaten unë me fen. Bardhe zikrejt euro krem, momenti fundit me hyp në tren. S'kom pronounce unë jom himen, kjo nga t'meje o ten. Okej, Singi, Trolla, konga pora albumit. Thank you DJ Enzi. G, I jep shumë rëndësi punchline-ave dhe wordplay, do me thonë tekstit. Në përgjithësi. A vlerësohet çka? Mendoj që qëtash është që ajo faza ku, jo qëtash, po mu me thonë lirisht 5 vjet e fundit, ku është edhe po potencuohet për artistave, edhe u bo pak si duna me thonë diçka. Trend. Nuk o mu veç Po na e kena vazhdu që ato të njëjtën si qyshe kena njësë fillim, veç e kena sofistiku pak ma shumë me shprehje tjera, po që ajo kryesorja, që ajo është, do me thonë, baza me thonë diçka. Me thonë diçka, farimet mirë, panqat mirë, jonë të rëndësishëm shumë edhe e grojnë sandin edhe e japat flavorin tonë që pëtën me prezentu. Mendoj që tekstu i rëndësishëm shumë, ka plot njerëz që ndikojnë veç muzikën, tekstit janë dojnë mendjen, por jo shumë. Po, ka qef me tinglomi. Ka qef me po tekst, ka qef me ndi tekst. Si e kon kur njeri disave, s'ke bo disa. Ja. A ka dek vokti disa? Ja, nuk besoj që ka dek vokti disave. Nuk mendoj ajo është... Po me nej disa të bon halo, po a është en, po du me të vetë. A është en halo me bodes? Pa i këtu të na, bajagi është en, se e kena vrejt edhe kur të lëshon dikush farlofi, far diçka që ajo buhet ma viral, se so këtë kunga ndoshta. Okej. Që ka thonë këtu për fisin, ose për ato, ose për këta. është halo e potencume. Disi jo interesant, është pjesë e hip-hopit, tona ku qon ajo... A do disi me konë veç pjesë e muzikës, a do më konë ma shumë? Po... A menon që na kena një tendencë me që ma shumë se sa një... një art. Po, ajo art pi perëndimit. Pi perëndimit art ajo ku e qojmë disin në çfarë shkolle shkon. Po, normal që ti kur disirate kur asi ajo ndoshta edhe o mendu ose s'o mendu, po rezultati do të tona me të qëndru mbas asaj. Yeah. E mundet nëse është MC-ski, atëherë mundet me pas lëshime, po mundet edhe me hi pak. Atë ka desirat sing me kushner? Po s'po diu, ja, nuk s'po diu. Qështë ja, a e kështë këthy disin a e kuj me desirat? A e vështë e kështë lonë? Po, isha, ashtu, ishëm varë prej, kush pe bon disin, qëfar pozicioni jo, pse po bëhet ai des. Okej. Me ta boni artisteri një des, se shë marrë me të garant. Po, nuk është që nuk isha marrë, po nuk besoj që ajo kish mujt më konë reale se
nuk besoj që e ka artisti i ri çat tendencë, po nëse kish pas diçka që ka me thonë, e kisha ndikuar shumë me vëmendje. Po. Me kështu çka është perspektiva pse u bë disi. E ndoshta atëherë s'po di çysh e kisha këshyra situatë, po nuk po më jap ashtu përgjigje konkrete. A kisha comeback-a, po e ndi pak se është edhe e momentit. Haqë një shumë fort një pyetje. A është This My Fort hit em up, e Kendrick Lamarit që ja ka bu Drake-it? Kush është për ty më e fort? Ja, po mendoj që hit em up është. E dhona mendoj që hit em up. E në cila mendon ti? Është ta bëjnë klasik, është disë klasik. Klasik, po. Ndoshta nuk ka në hap me kohën, tash nuk ka më asnjë. Po dhe kjo u bë virale sa ne, po. Është disë jashtëzakonisht i fuqishëm. Koxha. Thing për relaksojna muhabetin pak, e kom një segment 15 për 1.5, kom në animu edhe Enzi pak, kom t'i bo 15 pyetje interesante që kanë të bëjnë me ty, po jo me muzikë, nështë ta diçka pak ma të gjanë. Hajde shkojna Enzi. Thing, kështë njëri ma prallë në familje për ty? Po, besoj që familja ngusht, kam përkra po hezitim. Edhe familja? Po, do më thonë edhe kur... Përgjigjet shpejta, Thing, familja? Familja. Okej. Pozita e preferume në gjumë? Qysh flenë Thingi? Në kratë majtë. Në kratë majtë për fleshën. Veç mos të qënë në kratë majtë. A ka në artist që se meriton suksesin? Ja, nuk besoj, nuk i këshyri ashtu. Okej. Konga që ngën kur nuk një është mirë? Moj han. Moj hana, moj zon. Moj han. Okej, nice. Në ushqim që e kështë hongër për çdo ditë tjetër. Je vetë me një ishull, edhe vish një ushqim ki drejt. Valla, ushqim detit që ka të që. Detit, okej. A ki fobi? Ndoshta pak në ngushtic, klaustrofobi. Në lift? Po kështu... A ke me të nërë në lift? Ma i gjonë është, jo me të lift, po. Po, një vartute. Ko me të nërë një 45 minuta, s'kesh ma kesh. 3 orë po të dëkshën. Thing, ti shrekon superhero, kush shrekon? Batmani, okej, filmi preferum? Terminator 2-shi. Aj që shkon kështët me geshta? Me geshta shkon kështët. Legendare është aja, bre. Jo më rritë me atë film, it's part of my life. Kritika që merë mas shumë të pe rrethit ngusht? Puno pak mas shumë. Okej. Emoji preferum që e qenë mas shumë të? Ato me dur kështu edhe... Okej. Kur je nervoz që shqetësosh? Farseti elektronik, A ngon muzikë elektronik, kështu për qafë? Po. Okej. Po, relativisht. Okej. Qa është repi për ty në fjallë? Për mu repi është everything. Everything, okej. Libri që ja propozon dikuj me lezu? Libri që ja propozoj... Prolla. është Konti i Monte Cristos, The Count of Monte Cristo. Okej. Është një libër që besoj që do të e kisha propozu. Okej. Po hezitu. Sa një ma i shtrajt material që e posedon? Nuk e kumë ndoshta studio. Studio. Okej. Qa ke vetë ChatGPT mas fundi? Mas fundi e kumë vetë me ma bo një orar qysh mi marë vitaminat. Okej, me ta bo kështu kalendarin, a? Kalendarin këtë qysh mi marë, të më thonë, qatë ditës dhe javës, cëda meret, cëda nuk interferon me tjetërën. Nice, smart. Falenderit endë? Falenderit Seng? A të pëlqynë qëto pyetje? Sekman. Interesante, ja. Sek, shumë edhe të shpejta. Të shpejta, ja. Po që thashte, para se me dollë me folë për album edhe pak, edhe me na performu një kong, po më interesën me ditë pësa albumi nuk pat as një klip. Konga Goals, ke konga ma e dëgjume e albumit, ka dhëm që ka të bëjt teksti kongës Goals, edhe pësa albumi nuk pat videoklip. Shumë pyetje e mirë, man. Nuk o konë ndoshta qëllimi janë 100% me nxirr albumin pa videoklip, po që shune e kom pa që koncept të kun ndoshta ma shumë mundesh ti me bo klipin në mendje, e ndigon, ka vizuala, ka
qëto që i kena bo, teksti është aty, ka tekst, ka o punu në atë drejtim, edhe ti bëne atë storjen, ose atë skenarin që është do në ti në kryt tondin. Bëne klipin vetë. Spoti zakonisht ka komprimitime pak, e bën dush pak diçka me bo që nuk shkon ndoshta me kung, ose është pak si loop që visually na jena stuck në qëto, po i kena bo disa shtu test e klipa që kena mendu që munden me dalë me album, mirë po nuk mujti mu bashkëdyzu këtë komplet me qëtë koncept që deshtëm. Okay. Edhe mandej e murem si një farë, kisha thonë, jo risk, po e kena audienca po pret, t'ju qesim, t'ju japim materialin, në fund ditës shumica njerëzve në Spotify jonë. Klipi është pak ma, kisha bo singla me klip, ose edhe në albumi kisha bo një 2 klipa nëse ishim përshtat me konceptin që e kena bo, edhe s'kena pas shumë kohë, edhe nuk mujtë me arrit që ato që atë deshtëm. E morem si një farlej raskitit vogël, ta qesim, ta këshyrim qysh po pritet po klipa, edhe mirë po shkon, mirë është, apëtin, kryesisht ajo... Ma shumë jeni fokusu për mu dëgju albumi, se sa për mu po. Që nështë është edhe arsyeja. Po, definitivisht edhe do isha me ditë qysh presin një projekt pak ma ndryshe se qysh dalin shumica projekteve që e kanë standardin po qesim klipa, nuk po thom që keqe me qit klipa, duhet me qit klipa, vazhdoj trendi, të ardhme me qit klipa, po që kjo kone ka pas qasi qasje ku kena vendos me bo pak qështu animacione, edhe ma ndrysh, me këshyra po mundem me kap veshin e dëgjusit, në krahasim me që spoti, që qfar kere, qfar femne, e të konga goals. Për çka repovat singin që të kongë? Kretë albumi është, të më thonë, të kësha pas edhe Bladi Qakin qëtu, e këshim fol një laf që nuk e di që do njerë e kena fol kështu publikisht, po thjesht kur e bëj muzike nuk e kom do një target specifik, apo den, e kom qaj momenti është që e shkruj tekstin, ndërsa nuk është as biti, edhe kjo që ajo fillimi i goalsave edhe refreni edhe krejt, o konë një farë momenti që edhe tona e ka morë emnin goals, në basi që ka t'inglu si goals, me mosu dorëzo, mosu vazhdo tutje, përmendi pak edhe sandet që i ki, gëzohu me qka ki. Do më thonë kjo nuk është goals golat, edhe pse pella është në cover, po është goals që i bjen anglisht edhe qëllimet në jetë. I bjen, po që ajo është do më thonë koncepti ose double meaning. Goals është qëllimet njët, po e ki pellën aty që i ka skor një 1000 gola, zdi so është në rekord në duket golashënu si maj mirë, që me resemble qatë titullin e kongës me njeri që u konë... Ka që e fort për gola. Ka fort për gola, po edhe për goals njët vetë, se në të vakt nështë u konë shumë afshtirë me deportu me asirë, duft me pas goals edhe qëllime shumë të fuqishme për me mujtë me deportu, kështu që ajo konë shumica e sandeve kanë paka shumë qatë narracion mundesh mi krahasu që ashtu si double meaning edhe kryesisht veç vibe jam qysh është. A u befasove që i bune gati gjus milioni pa klip? Shumë, me të kallëzu drejt shtu pa u bo më desteq. Do më thonë o konë e kena diskutu këtë albumin, i kena ndiku kongë, të kena këshirë qka mundet, qka me bo, po still ajo për audiencës, edhe goals jo konë jona prej atymve që nuk e kom potencu ndë njerë, që kom e dhezë. Që kam u konë që ajo që pralla thesha opet, se që ashtu jam ndione, po still ajo është që shune e kom prezentu, ma ndej publika e merë, kryesisht dhe sa është në qatë kontekst, në qatë album, që publika pe thith qatë vibe, cila do që është e mirë se ardhën, cila do që jase, në kalëzën edhe neve në qëfar drejtimi me shku, po goalsi, mbasi që ja ka nis me hec, e kom ndigojsha dhe thesha, wow, apëtin se tu i bo ashtu me veç natural, organik, nuk mundesh kur me, që thash edhe ma herët, po shkojmë studio për bojmë një het, apëtin se kom pasu në atë trep, që kena bo, që kena ndi, do tekste që i kom pas
i kena pru në album, i kena ndreq, do bita i kena marr. Okej, po shkojna me Goals. Shkoj me Goals. Veç për ju dëgjues të radio duka gjeni Thingi live në orë studio Goals. DJ Jans, shkojmë. All right. Sing, a jena gati më rë sing. Check. Let's go. Goals. Let's go. Marrin e kaf. Mos u bo tradicional, mos u bo konvencional. Okej. Mbaj gollza tu janë nalt, ajo deleshëm kanibal. Në resans, unë e këshyra një nuans. Ajo përlo guaz, që ato në tjertë se merë për bazë. Spërgjion të ras, unë i knova serenat. Unë e cili si unaz, unë e hato si kur shtaz. Kërkova unë me thike e bardh magazini. Vike era kerozin, hongërëm darke bonëm fmi. Dilas shien soni grim, i ikim dajve si vetim. E për qa falam të miri, shala shiem dit ma të mira. Em ka lidh mu me zingjirë, unë i shkoj edhe pa më thirë. Kom shtil e shtin kuti, qeben unë ja qes për mbi. Nuk ka shmim për ket pehri, diamanta e inqi. Unë kom goll si pele, si kur ujq tu mardele. Jena bo shumë zhele, amon gojem shele. Edhe një tjetër qele, edhe një tjetër qele. Jena bo shumë zhele, jena bo shumë zhele. Mos u bo emocional, bo nu ti instrumental. Mba i gollza tu janë nalt, nga mbas ty në qeni qartë. Si biser, glizi zio me laser. Ato e rahatovan kerp, ato unë përjetova t'merë. Ajo mdhe si sigurez, unë me fritez. E listova ato mberze, kamuflova me njërë zez. Ajo do me mjapin fakt, është e bardës mu të qartë. Si pikado është e sakt, ma e pjetën për to e me japi. Për ato unë e ndroj jetën, e kom bas me veti qetën. Jo me to nuk kam u loj, e du shumë o paranoj. Tha ama zemrën kom nevoj, o kam pika jo si proj. Kom koll si pele, si kur ujq tu mardele. Jena bo shumë zhele, amon gojen shele. Edhe një tjetër qele, edhe një tjetër qele. Jena bo shumë zhele, jena bo shumë zhele. Okej, Thingi live në radio duka gjeni orë studio Goals. Thing, me qëtë vibe, ja kom një segment që thirët Start, Bench, Cut. Apo për me këthy në Shqip, që fëse Thingi shkon trenerin e ekipet futbolit apo të basketbolit, kënë e kështë startu, kënë e kështë lënë në bong, edhe kënë e kështë qitë për ekipës. A e kuptove? My cup of tea. Mas e veç e kënove kongën Goals që është Pele në cover, kalzëm Start, Bench, Cut, Ronaldo, Messi, Pele. Ronaldo. Po, cili cut? Cili starton, cili cut? Cut. Kënë e kështë e hek. Kënë e kështë e lonë në bank, kënë e kështë startu. E kom shumë, Ronaldo në kom shumë, ase po duna me hek Ronaldo. Ronaldo cut. Pe hek Ronaldo. Cut mos bona, ase hejteri E Ronaldo. kush në bank? Në bank rinë Pele. Messi Jo më falë, në bank rinë Ronaldo. E cut Pele. Cut Pele si heri edhe pse është në cover, cut Pele. E Messi shkoku i shumë sendeve. Messi starton, ose pendroj me njerë. Faleminderit, pendroj. Okej. Ronaldo starton, Messi në bench. Okej. Amo cut Pele gjithçysh. Cut Pele, shkoku, po vjen keq shumë. Legendary status, po për marrë parasysh pak futbolin modern. Po, mazar pak, I feel you. Po vjen keq shumë pi Peles, po... Kur me fiton botërorin. Wallah. A pe bujna një prediction që të mane i qja shëllojna. Unë po thëmë që e fiton Franca. Unë Spanja. Spanja, okej. Shkojna me të dytën. Prishtina, Peja, New Yorki. Kënë e kështë hek për ekipës. Peja starton, Prishtina në bench, New York i heket. New York në vega, okej. Nuk kom qa me buk, të tash më kiqit stili këtu hit jam. Kom momente shumë të mira në Prishtinë, të mos e shti Pejen aty se në Peja më lind. Po, Peja gjithë starter. New York
3 javë duna me hek Okej. New Yorkin. Lërëcës ma e mirë. Ledri Singi Kresha. Start bench cut. Mu mos më shtet. Ja, po ty do... E ke vetën. Ja, edhe çfarë për shajt respektit e shti Kreshën e Ledri rin bench Të del. unë dal. Bravo. Shumë përgjigje që thonë politically correct. Nice. E qite shumë zot, se më shtin edhe mua, atë nuk ata duhet me Po me ta bu ma të letë, se me hek vetën mas të letë heki. po dhe Yeah. Okej. Në muzik, start bench cut, teksti, Luki, biti. Kush ka mas shumë të rëndësie? teksti Lun, biti në Bong. rezerv edhe Luki tutje. Ja pelojës, okej. Shkojnë edhe me të fundit. Start bench cut. Kerri zinxhiri kapuçi për ty. Për mu kapuçi Lun, tona zinxhiri në bench edhe Keri shkon në shpe, ka skuter aty të thiri ty hajde pick me up. Okej. Shumë një dham të përgjigje, shumë nice. Është hera por që më të e bojë stopër ndryshme. Beg, Apo të pëlqen? shumë. Okej. 5 e kom bo, po s'di pse se bona edhe një 5, se shumë nice. Se nga ngon muzikë kështu në kohë të lirë? Që tash po, kështu nëse ka diçka apo den senzacion ose çapo di unë, po nuk e përcilli shumë Ashtu me një religiously ekstrem. ashtu. Po. Ndoni kom qef zakonisht nëse shkruaj diçka pa beat ose me beat, kur është me beat është beati, kur pa beat ja është far dokumentari natyrë, far seti mundet më kon elektro, Okej. po kështu jo me përcill ashtu me fanatizëm si Niko, Se të në herë jo. nuk jam qas shumë i kyshun në muzikë çapo ndodh. Po në të veta pak me hile, se qëtash e kini segment ku ki mu shty me DJ Enzin, kë kom e të lëshu 5 bita, të dush me ashtë lu koshek në Ishi mujti. mujti. Kështu që DJ Enza i Ajo gati. tonat atë tujat. Jo tuja, Hajde, tuja. let's go. Mbarja zotit. Veç 5 sekonda i ki. Kjo është ambitious as a writer, ha? Yes. E Tupacit. 1-0 për Singin, gol me kry. Me kry s'mënë se ka kapuq. Veç me gu. Makaz. Makaz. Okej, shkojna me dytën. Mira Enz, Shumë i beti fort, e di, se di. e di se di. Se di, Kush është Enz? G-Unit Close to Me. okej. 1-1, Enzi me Singin të barabar deri tash. Muni me lujt edhe ju kudo që përna dëgjoni dhe shikoni. Shkojna me kongën e tretë. Këto e dim, ha? This is how we do. Yeah. Gamey me... Gamey? Game me 50, yeah. 2-1 për Singin. Shkojna me kongën e katërt. I'm in London, got the beats from... Janë dy veta. Gucci bag. Okej, 2-2, barazot rezultati. Pe di tripin, po ja. Drake French Montana, no style. Okej. Dhe rezultati është e barabart minuta 89. Pierluigi Collina. Shumë një atlet. Konga vendimtare për sonte Or Studio. Cups of purple just to urgent dip, got that water. Jënë konë trejën kanë me 2. Migos, ha? Yes. Emni kongës. Po, e kom digu, po nuk jem kon shumë, kështu, sinqerisht me tona, po den, nuk jem kon shumë, Fans. jo fans, As E je fans respektoj e shumë. mumble rapin, ha? jo jam, po, Okej. Migosat nuk e di pse, Nuk ta kanë thërë. jo, ma kanë therë, po se kom, 21 Savage, ka njerë kom cep, po Okej. Migosat s'di pse, nuk e di pse, nuk kom spjegim as qysh, nuk kom mujt me ndigu qas shumë, po kështu vibe-in e kanë 100. Yes. Edhe është që ajo, edhe nëse e quaj mumble rap for a second,
u kon çaj energjia, çaj vibe që ja kanë jap, mi Sa kosa është swagger, ja. Amo emrin e kongës nuk ja shëlloj, kështu që pelojna. Ja, absolut, ja, ju fitut. Jo, barabar pelojna. Okej, bon 2-2 pelojna. Falënderit Enz, falënderit që nuk hupe sot se hori të na bu, çdo episod po hup. Theng. Kështu pra ardhëm deri në fund. Tu e kthi ase. Gjia jam, falënderit shumë që ke. Respekt man, thanks. A kiti shka më na thonë për fund. Mi u përgëzu për vendin, për podcastin ty, sidomos për konsistencën edhe që si ndal hiq, që ki vazhdu, që je kon shok, edhe dëshiroj këtë mirat veç për para. A kena me pas single në naj festival si vjetë? Po kom qef ato mos me basi që ja kena nisë edhe pak mi bo do organizime edhe vetë, Po. s'po du ashtu me qita out there, po në festival diçka major, nëse kishim mujt me qujt, nuk besoj. Nuk beson. Nuk besoj. Okej. Seng, falënderit shumë edhe një herë. Edhe pite man shumë. Përse që kena mu po prap. Po tjetër, kur dush. Enz, zakonisht e kryna emisionin me Kongën Or Studio, po unë po kam qef me kry sonte me një ndër kongët e mia favorite nga Singi dhe shoku jam Skerdi, Karteli, që nuk ka klip po ashtu, dhe kjo super kongë nuk ka klip. Dëgjues të Radio Dugaxhinit, kjo ke krejt me mu Fisionikun në Or Studio. Me neve ke Singi me albumin e tij më të ri Prolla, që mund ta dëgjoni në këtë platforma Spotify, YouTube, Deezer, etc. Falënderit Enzi, falënderit Primi, falënderit Ari, falënderit këtë juve që po na dëgjoni, na veç shihemi javën tjetër. Očis de moj vavajo, që me qenë s'mona. Očis de moj vavajo.